Përshëndetje shikuesër të Shigjirokastrës, do të jemi bashkë. Dhe ditari informativ lajme shkundër të tjera do yftoja të ndiqnit. Rritja e çmimit të lejeve të drejtimit ka bërë që shumë të rinj të drejtojnë autoshkollave për të aplikuar për këtë dokument. Përfaqësues të këtyre të fundit ton se numri është 5 fishuar, ndërkohë që në një njoftim zyrtar, autoriteti i konkurrencës ka vendosur të ndalojë marrëveshjen që është bërë nga Drejtoria e Transportit Rrugor dhe Shoqata e Autoshkollave. Nga 750 mjete që kanë kryer kontrollin teknik pranë Drejtorisë së Transportit Rrugor në Gjirokastër, 30% e tyre kanë rezultuar mbetës. Përfaqësues të këtij institucioni thonë se drejtuesve ju janë lënë udhëzimet përkatëse për të rikthyer përsëri pas sistemit të problemeve. Gjirokastra çdo ditë po bëhet pjesë e tureve turistike ndërkombëtare. Sot një grup vizitorësh nga Gjermania kanë qenë mysafirët e qytetit të Gurt, të cilët tregojnë mbresat e tyre për këtë qytet, por edhe për Shqipërinë. 45 tituj të rinj janë dhuruar Bibliotekës Apostol Meksi gjatë vitit 2022, janë libra të gjinive të ndryshme, kryesisht autorëve Gjirokastrit. Për këto dhe të tjera ju ftoj të na ndiqni në Umin Duhet Në Vim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Rritja e çmimit të lejeve të drejtimit ka bërë që shumë të rinj të drejtojnë autoshkollave për të aplikuar për këtë dokument. Përfaqësues të këtyre të fundit thonë se numri është 5 fishuar, ndërkohë që në një njoftim zyrtar, autoriteti i konkurrencës ka vendosur të ndalojë marrëveshjen që është bërë nga Drejtoria e Transportit dhe Shoqata e Autoshkollave për rritjen e çmimit të patentave. Pas marrëveshjes së bërë nga Shoqata Autoshkolla, Drejtorisë së Përgjithshme të Transportit Rrugor dhe Drejtorisë së Tatimeve për rritje të çmimit të patentave, muaj shkurt ka patur një rritje të aplikimeve në qarkun e Gjirokastrës. Sipas instruktorit të një autoshkolle, Armando Hasani, është 5 fishuar numri aplikimeve, ndërsa çmimi i patentës është i njëjtë. Gjatë 10 ditësh të fundit kemi regjistruar rreth 70 kursant për kategorinë B, lejen e drejtimit B. Krahasuar me muajt më përpara, mund të bëjmë një 5 fishim i regjistrimit. Ne nuk kemi bërë rritje çmimi, kemi mbajtur atë çmim që kemi patur, me atë kemi vazhduar, nuk është bërë asnjë lloj rritje çmimi. Sa është çmimi? Çmimi është 40.000 lekë të reja, duke përfshirë teorin dhe 25 orë guid. Është në atë gjitha moshat. Kemi në atë gjitha moshat që kanë aplikuar. Nuk është se kanë aplikuar një moshe caktuar, por të gjitha moshat. Dhe si mendoni, pse ka ardhur ky 5 fishim, domethënë? Që vetëm nga rritja e çmimit. Është bërë një dyndje. Nuk duhet të shqetësohen. Çmimi nuk rritet, do vazhdoi ky çmim që është. Nuk kam pse të panikosen, të dynden. Ndërkohë, autoriteti konkurencës ka pesulluar përkohësisht zbatimin e akt marrëveshjes mes Drejtorisë së Përgjithshme të Transportit Rrugor dhe autoshkollave për rritjen e tarifës së pagesës dhe kostos minimale fiskale për përgatitjen dhe pajisjen me leje drejtimi. Nga 750 mjete që kanë kryer kontrollin teknik pranë Drejtorisë së Transportit Rrugor në Gjirokastër, 30% e tyre kanë rezultuar mbetës. Përfaqësues të këtij institucioni thonë se drejtuesve ju janë lënë udhëzimet përkatëse për të rikthyer përsëri pas sistemimit të problematikave. Pranë Drejtorisë Rajonale të Shërbimit të Transportit Rrugor në Gjirokastër, nga muaj janari këtij viti e deri tani janë paraqitur për kontrollin teknik 750 automjete, nga të cilat 30% e makinave nuk kanë mundur ta kalojnë atë për shkak të problemeve që kanë pasur. Kryetari i DGS Kontrolli Teknik në Gjirokastër, Aldion Halili, thotë se këtyre automjeteve ju janë lënë udhëzimet e duhura, pasi mund të qarkullojnë duke rrezikuar sigurinë rrugore dhe atë ambientale, për të rikthyer përsëri pas sistemit të problematikave. Për periudhën janar shkurt 2023 në qendrën e kontrollit teknik Gjirokastër janë testuar rreth 750 mjete, nga të cilat rreth 30% e tyre rezultojnë mbetëse në këtë testim për shkak të probleme me sistemin e drejtimit, sistemin e frenimit. Gjatë kësaj periudhe vihet re një rënje e fluksit të testimeve të automjeteve. Kjo është e lidhur me pjesën sepse vlefshmëria e certifikatës kontrolli teknik është bërë 2 vjeçar dhe për para 2 vitesh, pra periudha janar-qeshor 2021, qendra e kontrolli teknik Gjirokastër ka qenë e mbyllur për shkak të transferimit nga kompania private SGS në Drejtorinë Rajonale të Shërbimit Transport Gjirokastër. Mjetet që rezultojnë mbetëse në testim, u jepet raporti i kontrollit të testimit, u sqarohet për problemet që ato kanë, pra për mangësi teknike, dhe këshillojnë që të shkojnë në serviset më të afërta, të riparojnë mjetet dhe të rikthehen prapë në qendrën e kontrollit teknik për të pajisur me një certifikat të vlefshme.
Dalemi te Kërendi, ku është finalizuar me sukses operacioni policor i koduar ruajtja e rrugës 56. Si rezultati ti u kap në flagrancë duke transportuar kundrejt fitimit 3 emigrantë të palishëm dhe është vënë në pranga 34 vjeçari nga Lushnja, ndërkohë që policia ka sekuestruar automjetin me të cilët transportoheshin emigrantët dhe një aparat celular. Seksioni për hetimin e trafiqeve të paligjshme, në bashkëpunim me forcën e posaçme Shqiponia në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër, në vijim të punës së pandërprerë në teren për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e aktivitetit kriminal të dhënjes ndihmë shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit, mbështetur dhe në inteligjencën informative, ka finalizuar operacioni policor të koduar ruajtja e rrugës 56, si rezultat i të cilit u bë arrestimin në flagrancë i shtetasit AK, 34 vjeç, banues në Lushnje. Ky shtetas, pasi nuk i ishte bindur urdhër të punojësve të policisë për të ndaluar automjetin, u kap dhe u ndalua në aksin nacional Gjirokastër Tepelen, në vendin e quajtur Mashkullor, duke drejtuar automjetin tip Benz, me të cilin po transportonte 3 emigrantë nga vendet Mena, nga Saranda në drejtim të Tiranës, kundrejt shumës 350 euro për person. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan automjeti dhe një aparat celular. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprim të mëtejshëm. Tezja u poruhet me fanatizëm dhe po trashëgohet ndër breza në shumë familje në fshatin Azim Zeneli, njësi administrative Antigone. Liri Sulo sot 70 vjeç dhe ende vijon të nxjerrë punime me këto objekt, duke siguruar në këtë mënyrë edhe të ardhura për familjen. Gratë e fshatit Asim Zeneli vazhdojnë të ruajnë me fanatizëm punën e Tejzjaut. Liri Sulo, 70 vjeç, na tregon se ka bërë pajen e shumë nuseve dhe se puna e saj vazhdon të pëlqehet edhe jashtë kufive të Shqipërisë. E nisa nga pamundësia për të zgjedhur një profesion tjetër, por që falë saj, arrita të siguroj të ardhura për familjen, na tha ajo. Kam filluar në moshën 30 vjeçë, se s'keshëm lesh kur morëm bagëti e kështu, se tjerim i herë me dorë, e njëjmë, edhe i fillojmë pasaj a vëllëmëndin me të zga. I bëjmë, i presëm këto në qikën, a në qikë i bëjmë. Edhe i filluam, bëjmë, kemi bërë në të gjitha modelet. Rokë të gjatë, të bardha, njyra, njyra, si që duan në vajzat e nuset. Sa vjeqe e një vë? Unë jam 70 vjeqe. Është punë e vështirë? Shumë punë e rëndështë. Është punë e rëndë, të këputësh. Se rrinë në karike, pa një punë dore dhe lodhe, jo t'i bjesh të zjahut gjithë ditët. Jo dhe më këtë se kemi patur në gjakë të nevej, dabrije. Kemi patur shumë shpe, që nga prindrit. Mëma ime këshu ka bërë edhe ne morëm mësime në ato, në gjyshet, edhe i vazhduam prapë kërë vajtëm në moshki duheshin bërë këto. Po fëmijët e trashgojnë këtë zanat? Po, vajzat më kanë bërë edhe nuse e vogullë. Vajzë e vogullë e nuse e vogullë. Juve keni punuar vetëm për ambjentet e shpisë tuaj, vetëm për fëmijët, apo edhe i keni trektuar? Dhe kam shqitur. Kam bërë për njërëzit e mi, me lek, kam bërë shumë, jam shumë e lodhura. Kishte fitim me kjo punë? Kishte fitim për vetë e tonë, kjo, se ishim pa një gjë, shështronim në dhomë. E torra bëra lëmshe, njeva, i preva si shduheshin, i bëra stivë në një thesë dhe pasaj filova të zgjahun, avë lëndin. Sa e vështirë ishte të gjindeshin produktet? Po e vështirë shumë ishte, e vështirë. Shumë e vështirë, asë do gjeje fjetë si që i donë të puna. Jeshil, blut, zit, kuq, do lodheshe të gjeje. Edhe i presin veç e veç pasanaj të tëra gjirat. E vetme dhe në këtë mosh, ajo nuk mund të bëjmë më këtë punë, por që na tregon se ka shumë gra dhe vajzat të këti fshati që din dhe presi një mundësi për hapin e punishtës të Tejzjahut. Ka të rinë që praktikojnë? Ka, që e duan, jam më thonë mua, si ti duan dy anuset këto në Greqi. I duan edhe uven ato shoqet i ka në Greqi, atje i shikojnë, mu, si ka e bërë, i thonë nuses e vajzave. Din të bëjnë tani të rejat këtë zanat, din t'i bëjnë avlomendet? Po, më si të thonë, vajzë e vogullë, edhe nusi e vogullë i kam mësuar se i kësha këtu, vonë më ka një kur. Edhe po të duan të bëjnë, në mësojnë njëra tjetërën pasaj. Duhet të jetë zanati, këta bëjnë të rejat, të vazhdojnë. E të hapën dhe punë, të bëjnë dhe gjera të mira, t'i bëjnë, më i komuna t'i bëjnë, se duhen. Është i preferuar dhe nga të huajt? Shumë i preferuar, nga këta që vinë. Shumë i preferuar.
Ja kanë Gjirokastrën ato që kanë bërë këtu plot, që i kanë hedhur atje që i shesin. Ish administratorja punishtës së Tejzjaut në fshatin Asim Zenel, Marcela Shametaj, në bënd të ditur se puna është ngritur, pasi punishtja është në gjendje shumë të mirë dhe se gratë e këtij fshati janë të gatshme për të punuar, por që pritet që të ketë një mbështetje financiare nga shteti apo donacione të huaja. Po them dikut e 10-12 gra që kanë qënë pjesë e punës të projekteve, apo dhe ka pas dhe kërkesa në fakt, ka pas u kërkesa në lidhje me disa prej produkteve. Në që se do të ketë projekte afat gjatë, normalisht që gratë po e presin këtë gjë, për fitimet e tyre ekonomike, apo dhe thjesht nga që e kanë zanatin e tyre të trashëguar, ato e kanë me dëshirë dhe pasion për t'i realizuar. Bizneset në Gjirokastër janë zhvilluar goxha, por pse mos të zhvillohet edhe punishtja që ne kemi? Projektet normalisht do t'i japin një prioritet të tillë, edhe ne kemi originalitetin e produkteve, si dhe zhvillimin e ekonomisë. Gratë po janë të gatshme për të ardhur në punishtje dhe për të patur dhe një ekonomi akoma më të mirë. Puna e Tejzjaut në punishtën e fshatit Asim Zeneli filloi në 2006-ën, ku fillimisht u punësuan 20 gra. Kjo punishte funksionoi deri në 2013-ën. Eci me të tjera materiale, prania e stresit në trup ndikon në organizmin në tërësi, por edhe në veçanti në shëndetin e zemrës. Pikërisht për këtë temë u fokusua emisioni i radhës Bashk për Shëndet të Mirë, i cili është transmetuar mbrëmjen e djeshme në ekranin e RTS Gjirokastrës. Si ndikohet zemra nga prania e stresit në trup? Kjo ishte tema e radhës e trajtuar në emisionin Bashk për Shëndet të Mirë, ndërsa ka renditur rreziqet që paraqet shëndeti kardiovaskular në ndikimin e stresit. Kardiologja Jona Leka u shpreh se duhen kontrolluar jo vetëm emocionet e këqija, por edhe ato të bukura, të cilat kur na vijnë në mënyrë të papritur mund të rezultojnë fatale. Ndonjëherë faktorët stresant mund të jenë edhe emocionet e bukura. Por ama në qoftë se ndodh diçka në mënyrë të papritur, diçka që njeriu e përjeton në thellësinë e shpirtit, mund edhe kjo të dëmtojë shëndetin. Këtë më duhet ta thosha, që nuk është vetëm mërzitia dhe hallet që japin dëmtime të trupit, por ndonjëherë edhe gëzimet e mëdha, edhe të papritura, surprizat mund të çojnë deri në infarkt. Pra, deri në humbje jete. Kështu që kot nuk ka dalësh prej vdiqjes nga e qeshura. Okej, mekanizmi është një tjetër gjë, por gjithsesi faktor stresant i një momenti të caktuar është dhe qeshura e tepruar. Do të thënë çdo gjë e tepruar praktikisht, si kripa, si sheqeri, sasi të tepruara, edhe mërzitia, edhe gëzimi, në sasi të tepruara dëmtojnë shëndetin. Për menaxhimin e stresit, sugjerojnë aktivitete të tilla si aktivitet fizik, takimi më shpesh me miqtë dhe të dashurit tuaj, të u përkushtoni kohë gjërave që ju pëlqen, të bëni më shumë, të ushqeheni shëndetshëm. Flasim për turizëm ku Gjirokastra çdo ditë po bëhet pjesë e tureve turistike ndërkombëtare. Sot një grup vizitorësh nga Gjermania kanë qenë mysafirët e qytetit të Gurt, të cilët kanë treguar mbresat e tyre për këtë qytet, por edhe për Shqipërinë në tërësi. Gjirokastra dhe në këto ditë dimri është kthyer tashmë në destinacion të preferuar për vizitorët e huaj, duke u përfshirë ndërkaq dhe si pjesë e tureve ndërkombëtare. Ne pikasëm një grup vizitorësh nga Kölni i Gjermanisë, të cilët prej disa ditësh kanë nisur një tur ku kanë vizituar mjaft vendet e Europës, si Italia dhe Greqia. Vendi ynë ishte ndalesa e radhës e këtij turi, ku një ndër qytetet ishte edhe Gjirokastra. Ata të pyetur për mikrofonin ton kanë shprehur mbresat pozitive lidhur për qytetin e Gurt dhe Shqipërinë. I'm Marian and I'm coming from Germany. Vim nga Kölni i Gjermanisë dhe është hera e parë që vim këtu. Do qëndrojmë një ditë. Qyteti juaj na pëlqen shumë, është shumë i këndshëm, sidomos pjesa e pazarit karakteristik. Unë mund të veçoj ushqime tradicionale që janë fantastike, duke mos përjashtuar ndërkaq dhe godinat e vjetra të cilët kanë një arkitektur të admirueshme. Just want to just and the castle and just ne kemi disa ditë që kemi nisur një tur në mbar vendet e Mesdheut, si në Itali dhe Greqi, dhe u ndalëm pikërisht në vendin tuaj. Njerëzit këtu janë mikpritës, bujar, fisnik dhe të ngrohtë. Do na pëlqente vërtet që në të ardhmen t'ju vizitonim sërish.
We wanted to do a road trip. Okay, I'm Uwe and I'm also from Germany. Është hera e parë që vim në Shqipëri. Kemi dëgjuar për vendin tuaj dhe kjo na nxiti më tepër për të ardhur këtu. Gjirokastra është vërtet një qytet fantastik që ja vlen të vizitohet në çdo muaj të vitit. Kemi vizituar shumë vende të botës, por Shqipëria ndalon nga të tjerat. Ka një specifik, ka larmi kulturash që në traditë, histori dhe në arkitekturë, duke ju bazuar gjirokastrës në rastin ton. Qyteti juaj përcjell magji te kushdo që viziton. Është hera e parë që vi këtu dhe ka mbetur jashtë zakonisht e mahnitur. Këtë eksperiencë do ta ndaj dhe do ta sugjeroj tek ta afërmit dhe miq ta në Gjermani. Pasi Gjirokastra është një aset i çmuar për vendin tuaj. ...25 tituj të rinj janë dhuruar Bibliotekës Apostol Meksi në Gjirokastër gjatë vitit 2022. Janë libra të gjinive të ndryshum, kryesisht të autorve Gjirokastrit. Dhurimi është një nga format me të cilat po pasurohet çdo ditë më tepër fondi i Bibliotekës Apostol Meksi në Gjirokastër. Janë botime të gjinive të ndryshme të autorve Gjirokastrit e jo vetëm, të cilat ushtohen në rafteve të kësaj biblioteke. Vetëm për vitin 2022 numërohen 45 tituj të dhuruar sipas përgjegjëses Ervina Saliaj. Biblioteka Apostol Meksi disponon një fond të pasur për 120.000 ekzemplarësh. Ky pasurim bëhet fan mbështetjes së bashkisë, kur për çdo vit marrim tituj libra të rinj. Për gjatë vitit 2022, biblioteka është pasuruar me 45 tituj libra të rinj që janë nga dhuruesit. Këto i kemi në degë të ndryshme, kemi poezi, romane, studime, historike, kujtime, biografi. Për një fond sa më të pasur të bibliotekës, ftojmë të gjithë qytetarët që kanë lexuar libra bashkë me familjarët e tyre dhe nuk ju duhen më, i ftojmë që t'i dhurojnë në bibliotekën tonë, pasi është një investimi mirë për shoqërinë, por sidomos dhe për të rinjt. Biblioteka Apostol Meksi frekuentohet rregullisht nga 3000 anëtar të moshave të ndryshme, duke nisur nga fëmijët e deri tek moshat e treta. Kemi ardhur në fund të për këtë ditar informativ lajme. Faleminderit që ndruat në Radio Gjirokastra bashkë ndajemi këtu duke lënë shoqërinë e programeve tona në vim. Çikim të këndshëm. Mirupafshim.